Gëzuar vitin e ri, mo fire. Gëzuar, gëzuar Oriana vitin e ri, o zot isha vdekshin çfarë kesh për zemër, e kur mos pafsh dritë bardhë në sy, e o zot rraf kanceri mu mbyth, e vdeksh pa i boj 24 orë. Mos e hangsh datën 3 2026. Respekte për ty. Respekte se nuk ta harroj kur që më ke mallku atëherë kur kam qenë në burg se më ke thonë mos dash nga burgu kam qenë në Francë. O zot, vdekshin çka ke për zemër, raft tërmet në familje tate, u shem shtëpia vetëm ty. Big respekt për ty. Dhe yje ku ti. Vdekte edhe ja nona, vdekte edhe ja nona që e ke afër, o zot të mort me vete pa i bëj 24 orë. Ka kujto, moj. Po po vdeksh ti. Se ti je shtriga, kupton? Ti je nona shtrigës, kjo është bia jote shtrig. Ama men, a, ama men, ama men. I shifsha, rëpta dhe ti që ti ra telefonit, ju shifsha familjen. Ama men, kur ti pat mallku, ku kam qenë në Francë, më them, ngelsh në burg, mos dalsh nga burgu. Jo, nuk të kam mallkuar, unë të ta gjeri. I raf kanceri Rencit, i vdekt familja Rencit. E, o njerëz, ju vdekt familja, o zot, mos e hangshi këtë vit të ri, mos ju kap data 3, në qoftë se gënjej unë. A ka qenë e vërtetë se më pat më thonë atëherë mu, o zot, tha ngelsh në burg, tha kur mos dalsh, se më pat mallku i Ore, herë. po unë kam qarë për ty, ma unë të kam dezu nuk Ja, ishte si latë që ja për Ja, këtë si bukë ka që që po qa po mu. Po ikë, Mirë. po ikë, re. Kujto se ju harrojnë ju, ju shinerën e familjes. Ju me mallku mu në burg, mu më ka plas shpirti, mu më dhem zemra akoma. Unë fizikisht jam jashtë me menje jam në burg. Ik. Mos mallko, fire, mos mallko, se pastaj e gjen veten. Po më hankari, hakari. Ashtu sikur mallkon ju, mallkojnë juve. Mos mallko, ha? Kaq po të them. Tek sho zot në korë, zot e mos mos shko, mos tart njëri në varr, o zot, shkofsh tek pull në varr. Mos Po ti pas mua, kush shko kërë. dëgjo ca, dëgjo ca, po ti mua më ke dhënë famë, më. Po të kam dhënë famën, po inshallah ta marrim famën. Nuk ma merr njeri, unë jam e famshme, mua më shikojnë njerëzit në rrugë, bëjnë foto me mua. Ah. Si jena me bo foto me ty si me qenë të bo me kalin. Si i ke dhomët si kali, ju sa pura murë, sa shumë. Oj, frate, A do një kështu, më Oriana? Dhe ne më bëta gjithë të ngorë. A do i puro kështu, apo do kar? Zgjidhe me. Angel. Po ka, e, aman, Oriana, sa kohë ke pa uqia? Ka qenë një par zot, me që ke marrë famë. Jam e fejuar. E feju me 80 vjeç. Po, 40 jam, më pse jam 80. Me rëp shtëpi kush të merr ty me ja qifsha. A do gjikore? Ma para martohem me kalin. Ja me ty do martohem. Ja me ty do martohem. Si e ma- imagjinoj o shok të bot dasëm me këtë unë 50-60 mijë veta në live. Ha? Si ja, ma pik blloko banja me rëp, ti me hyn banja, kërkon bllokohet banja. Ja. Si si është? Hej më fio, ku gjosh më gjesi. Hej më fio, do me pusi shi qik më fio. e. Hej më jam bëni qik super fio. Mos tek skurare. Ja, modrën fio. Imagjinoj mu martu me këtë unë. Ja, ma, për kokë familjes ma ditë për shembull se përfundoj mu martu me këtë unë, ma mirë vazhdoj që tani bombë shqip. A kupton? Po thon për kokë familjes ma mirë që jem mbyll si shi rob mbyll, në sa një ma kënaqësi. Mu martu me këtë, po mu s'më qotë kari me këtë. E shumë tu ma është. Bezdim jep, e molla është. Me të hongër të hanë të hargjën. Sa Çe me bita kari që jo, bos, bos, sa me bita që jo. O jam zemër mirë, o jam zemër mirë. Po që do ty zemër mirë, unë zemër kari. Jygë. A, a, do bo, a di me bo twerk? Si të bëj tort? A di me bo twerk, më jo tort. Twerk, twerk. Mëngjes. Përshëndetje. Çak ma kjo po. Me nga të Po gazë. pse ike më? Këtë ti, kim vetëm unë të ri. Po normal se ti je shumë lumë, hari kaj. Po më plasi kaj mu si iku ajo. Ai- Ato ikin nga këtu, më shohin pastaj dalin nga live, i vinë të mjek këtu. E sa po më ha kari mu si iku ajo. A kupton? Ai sa kam si puna asaj, a kupton? I kam me katalog. Qa shi modën asaj. Po ti rri se ti rri për famë. Po daj, çfarë bëjmë? po? Qa të bëjmë? A ikim Spanjë kisha e sa të më prisja jo? Ku je? Jem Spanjë, thash, aty në Barcelonë. Ti ke këtë po më apo? Ishe pak Boss. këtë për sotën. Ora kush është kjo si me psi të emër ta kërkoj pak amanet. Me pi emër ta kërkoj pak, si në TikTok. Si e ka emrin Sit? Sit, si e kishte emrin? Hiqe këtë lopë, thot. Te kërkon Sit, Sit. A është femra moshkull, o vlla? Ja, ko, dhe me dy. Qa është video, rësë që të parë? I kere me gjithë lojë, da me lypti, lypse, oj lypse. Po, më nda, po, ta diçka, po, po, diçka, po, e unë i kam. Da në i tren, ha? Po një tren. O, kjo është baba statite. Ja, mos po marrë se kam ecë makinë në kështë, po, po. Ku ka ima qukëtare? Figur. Ja. Po, plot, çfarë më? A qona do të ma milli erë live, na kupton? Pa që është në gjona ma vonë. Ariana, ka për në i floors, në i gjonë. Ka për karin tim. Ha? A rëp të rëzi e ka kjo, a jepi buk me hongër, rrish aty si balen. Ha? Unë jam do bësuar. Tash, je dëpsu, dukesh je dëpsu. Si shrekun gjanë. Lena si që nafe po vaj kashëm se bullizojnë se po vret veten. Vargaristja. Ja mort zoti Po shkon jetën. daltini. E që më boni kjo mu më rëp të motë, kur qesh në burgun, po gjo më burfike, gjë që ta e fiki, kur qesh në burgun, më thënë mu ka shku Eriana, kishte hedh story video, ka bo për klikime rëpqimja, edhe ka vu qiri atje të kisha laqit, edhe të uru inshallah del ti Fabio, edhe di edhe Babalja, po Fabio Babalja di që e kanë pre biletën, kanë me burg gjatë, inshallah dalin, Po mirë ato, po unë që prisha me dalë o shoku, kisha 6 muaj mren ku më shtu, një edhe 6 muaj tjera. Kjo tërë sere. Po jo, bre ta ndezna, unë dole shpejt o ti. Ti je shtrig më. Po mjafton Je, e vera për ty. Vi tani deli e këti, jo qifsha. Hajde Shqipe. Në motë 1900 vjetë, asar ke 2000, për hërë dëve, 800 i kjenë në përshti e mori në, si s'kanë qenë. Ti ke marrë A që që thot ky shoku jam? Thot nënë e motër, thot sa ke 1800 vet, 2.